Ekspertët dalin me parashikimin e frikshëm, katastrofa tjetër globale është duke ardhur dhe ne nuk jemi gati. Pandemia COVID-19 nuk ka mbaruar, por është tashmë e qartë se Lord Iris, astronomi i familjes mbretërore britanike, e ka fituar bastin që vuri në vitin 2017 me psikologun e Universitetit të Harvardit, Steven Pinker, se bioterrorizmi apo një gabim biologjik do të shkaktoj 1 milion viktima në një ngjarje të vetme brenda një periudhe 6 muajore, duke filluar jo më vonë se 31 dhjetor 2020. Dhe vetëm vitin e kaluar, sipas Universitetit John Hopkins, virusi SARS-CoV-2 u mor jetën 18 milion njerëzve. Numri global i të vdekurve nga COVID-19 mund t'i kaloj 5 milion deri në 1 gusht ose 9 milion, nëse dikush e pranon në rishikimin e ri drastik në rritje të institutit për matjet dhe vlerësimin e shëndetit. Natyrisht, mund të kishte qenë edhe më keq se kaq. Në mars të vitit 2020, disa epidemiolog argumentuan, pa një distancim social drastik dhe bllokime ekonomike, numri i vdekjeve përfundimtare mund të ishte 30 deri në 40 milion. Megjithatë, edhe kostoja e ndërhyrjeve të tilla jo farmaceutike ka qenë e madhe, dhe vetëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës rreth 90% e PBB. Lord Iris ishte vetëm një nga shumë parashikimet e para të vitit 2020 mbi rrezikun e qartë dhe të pranishëm që i ka nosë njerëzimit nga një patogjen i ri dhe pandemia globale që mund të shkaktonte ai. Por këto paralajmërime nuk mundën të përktheheshin në një veprim të shpejtë dhe efektiv në shumicën e vendeve kur shfaq pandemia aktuale. Po përse kaq shumë demokraci e trajtuan keq të krizë? Linja kryesore kritikëve ka qenë fajësimi i liderëve populistë si presidenti amerikan Donald Trump, kryeministri britanik Boris Johnson, presidenti brazilian Jair Bolsonaro dhe tani kryeministri indis Narendra Modi. Sigurisht nuk e dalluan veten për mirë në këtë situatë, për ta thënë më minimalen. Sa i përket dekshmërisë së tepërt, Belgjika ishte më keq vitin e kaluar se sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Brazili. Megjithatë, kryeministri për pjesën më të madhe të vitit 2020 ishte liberalja Sophie Wilmes.